Gjithnjë më shumë po shënohen në raste tragjike ku qytetarët po humbin jetën gjatë punës duke rikthyer vëmendjen te siguria në vendin e punës. Gazeta Sinjali ka raportuar ekskluzivisht për një rast të rëndë që kishte ndodhur me 29 prill të këtij viti në fshatin Glaviçic të Pejës, ku kishte humbur jetën Beqir Vokshi, rreth 43 vjeç. Pas më shumë se një muaji hetime, hetuesit rajonal në Pejë kanë dalë me zhvillime të reja në këtë rast. Ata dyshojnë se një person ka ndërhyrë dhe ka manipuluar prova që lidhen me vendin e ngjarjes. I dyshuari tashmë po hetohet për veprat penale, manipulim me prova dhe mbajtje të paautorizuar të armës, si dhe në kuadër të rastit të hapur për hetim të vdekjes. Gjatë intervistimit, ai në prani të avokatit mbrojtës ka pranuar posedimin e një arme që dyshohet se ndërlidhet me rastin, e cila më pas është sekuestruar nga policia për ekzaminime forenzike si provë materiale. Pas intervistimit me vendim të prokurorit të shtetit, i njëjti është ndaluar për 48 orë, ndërsa hetimet po vazhdojnë. Autoritetet gjithashtu nuk përjashtojnë masa apo arrestime të tjera, ndërsa provat forenzike pritet të jenë vendimtare për zbardhjen e plotë të rastit.